Prandaj unë ju flisni zoti Berisha? Unë pra kam mbrojtur. Më dërgon mesazh Agron Neza. Urdhë? Agron Neza thot: Jam, përshëndetje Grita, jam Agron Neza dhe po ndjek emisionin tuaj dhe me keqardhje po dëgjoj çfarë po dëgjoj sepse problemi i madh për mua është që si doktori dhe unë jemi tropojan. Nëse Edi Rama më ka dhënë para për Charles, unë do isha në Burg dhe jo në Shqipëri. Dhe Edi Rama do ishte non grata si doktor Berisha. Fatkeqësi shumë e madhe që dhe doktori krejt e din që nuk po flet një realitet dhe fatkeqësi Shqipëria humbi doktorin Berisha dhe Azem Hajdari bëri gabim më të madh që e futin politik. Unë mund të verifikoj është ai apo jo një rrugë. Ai është në është hetim. Dhe një person hetim ka të drejtën. Një person hetim ka të drejtë të mbrohet si të dojë. Ai është person hetim. Do të verifikosh njëherë është ai apo jo. Sepse është ai nuk ka reaguar në njëherë. Ai është person në hetim. Dhe një person hetim ka të drejtë të mbrohet çfarë të dojë. Por do akt akuza e prokurorit të Washingtonit thotë se Agron Neza ka solli të dhëna nga zyra e kryeministrit me datën 44 janar dhe 16 janar dhe mbi bazën e këtyre të dhënave McGonigal kërkoi një varësi të tij të nis hetimin. Tani Edi Rama ka kryer vepër penale të shumë fisht. Së pari, i ka lejuar vetës të përdorë kundër kundërshtarëve politik në rrugë të paligjshme një institucion si që është FBI. Së dyti, Edi Rama ka fshehë krimin, të lutëm, dhe sot ai sa i do mbrohet, ai po po. Normal, por a mund presim dhe për të hetimin? Ai po po një fjalë, ai shkon, ai s'mund po, ata janë tani e kupton po. Së dyti, Edi Rama ka kryer vepër penale, ka fsheh krimin. Ka fsheh krimin, ku e ka fsheh? Edi Rama si kryeministri i këtij vendi, sa po të mirte vesh një gjë të tillë, ishte i detyruar të thriste prokurorin e përgjithshëm dhe t'i thoshte zoti prokuror, kam këto informacione. Prandaj nis urgjent hetimin. Doktor, çka pasojë ka Edi Rama nga kjo? Edi Rama e fsheu këtë nga drejtësia shqiptare. Cila është pasojë që nga shiko, e marrim faktin që Edi Rama këtu nuk ka një, pra, përveç se ju kërkoni dorëheqjen politikisht atij që i duhet t'i jap dorëheqjen, largohet për të skandal. Çfarë pasojë mund të ketë ai nga hetimi që mund t'i bëja, që mund t'i bëj që po ndodh në Shtetet Bashkuara të Amerikës? A ka një pasojë Edi Rama sipas jush? Përveç asaj që thoni ju këtu. A e ndigjuat ju që këto janë vetëm maja e icebergut. Ne nuk i dim tjera. Ju do dini një gjë, që Vjena ka qenë një nga epiqendrat e vrimtarisë, por të dhëna tjera flasin se me Gonigal, me Deripaskën takohi në vilën e tij në Vjenë. Ne nuk i dim, ne dim këto, ne flasim për këto që dim.